Më 12 shkurt pritet të realizohet një takim mes përfaqësuesve të nismës të shpëtojmë kodrën e diellit dhe kryeministrit Zoran Zaev. Takimi në fjalë vjen pas protestave të shumta kundër menaxhimit të Elemit me kodrën e diellit dhe thirrjes së vazhdueshme ndaj kryeministrit Zaev që personalisht ta vizitojë kodrën e diellit për të njohur nga afër me problemet me të cilat ballafaqohet kjo qendër turistike dimërore. Hamdi Sulejmani nga iniciativa Ta shpëtojmë kodrën e diellit shprehet se edhe përkundër caktimit të datës së takimit nga ana e kryeministrit Zoran Zaev, protestat do të vazhdojnë edhe atë deri në zgjidhjen e plotë të problemit. Përfundimisht edhe pas protestës djeshme të cilën e patëm me bllokimin e rrugës për në kodrën e diellit të punëtorëve të Elemit, në fakt të Elemit, dhe kryeministri ata kanë shqyrtuar rastin tonë dhe kërkuan që të bëhet vizitë njëherë për njëherë direkt në Shkup në kabinet. Edhe pse u konfrontuam ne në atë vizitë, ata përsëri kanë mbulën që pikë së pari të jenë atje gjithë drejtorët prezent, ministrat të cilët i tangojnë çështjes dhe problematikës kodrës diellit. Njëherë të ndëgjojmë bashkërisht problematikën dhe përsëri bashkërisht të dalim në teren ditën e nesërme apo ditëve tjera në vijim. Ne do të këmbgulim përsëri kryeministrit të jetë në vizitë dhe të shohë problematikat e një ditë të rëndomt të cilën e përballen turistët apo njerëzit në kodrën e diellit. Sipas drejtuesit të iniciativës Ta shpëtojmë kodrën e diellit, Hamdi Sulejmani, fillimisht do të analizohen shkaqet dhe shkaktarët që e kanë sjellë deri në këtë gjendje këtë qendër turistike dimërore, dhe më pas do të merret edhe vendim për veprimin e mëtejshëm me kodrën e diellit. Sipas Sulejmanit, një ditë pas takimit, më datë 13 shkurt, kryeministri Zoran Zaev pritet që ta vizitojë kodrën e diellit.